بسنته إلى يوم الدين. الله عز وجل فالندرين بريتي فالة دم دين كركيم صلوات الله سلامة يا دربي محمد صلى الله عليه وسلم. Familje së ti të ndërshme, shokve ti, fisnik dhe gjithë pasues dhe të rrugës së ti dhe në ditën e gjykimit. Falëndërim Allah në zëgjet për mirësit dhe begatit e mëdha në veçanti, që Allah në zëgjet në e mundësoj që të mërim ka fundi i këti mujtë të beku, duke agjeru, duke madhuru Allah në zëgjet, duke mësu dinin e Zotit, duke u gëzu me takimin e njëri tjetrit, duke u qmallë me zvete, duke ndihmu në vajtartë dhe duke dhe lusim Allahun që gjitha këto të ne pranon. Amin. Si që dini se sot është nasihati dhe delësi i fundit në xhamin e Isabeut dhe ja që për fund sot me apo pa dëshiren ton ndodhi një ndodhi interesantë në xhamin e Isabeut që mu kursëm ka ndodhë si imam. Po, unë imam jam prej 15 vjetë, sot i shtash i këmë bëhë 33, sot që 18 vjetë dali imam, kursë më ka ndodhë me gabun, po, gjëzërë ka hera parë. Në ditë prej ditëve, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, del me vafaj shokëve të vetë namazin e drekës apo të ikindijës. Transmetusi edhe transmetusi nuk e dike të amam. Hadithë është sahihun imam muslimit, rahimullah. E thë transmetusi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hinin namaz, në i fali dy reqate, dha selam, masi që dha selam, u që për me shku pengamberit a selam, dreka, i këndia, dy reqate, pengamberit a selam, dy e fali. Unë e bile sot pejzë, vashtova një, ma te i për ju dhash. Dhe pengamberit a selam, unë nisë për me shku. Sahabët, Ebu Bekri, Omeri, Filoni, Aloni, prej sahabëve të mdhej, ketë prezent në gjami. Japin selam e Muhammedin s.a.s. E falin drejken, dyre qate. Kur kush zon nuk ban. Allahu Akbar. As kush nuk ban zon. Jo si kur na që banëm sa që na ki zon shumicën gjumi. Si ki zonë gjumë i sahabët. Por, ju kishorë mare, e para mi thonë për nga mejë zënësëllëm, e dyta, disa sahabët kishin kujtu se ka ardhë dhahi të e falë drejken, dhe drejka u ka bo pi 4 reqateve, 2 reqate. Kanë mendu se drejka u ka bo si kur namazin sabajt, ka 2 reqate. E du frigën me intervenu. U frigën me intervenu. Tu shku për nga mejë zënësëllëm, sikur unë e sa të qova në kome dhe të anisi sunet, i sigur që 4 reqate. Edhe maj si thët, ma te për unë apet ju dhe shëja, i një sigur të ajo. Se shumë i sigur të nisha se 4 i kon falë, jo pens. Me e ne i thënkësaj. I sigur që 4 i kon falë, për qatë mu dasht, sa fëzë e sa njo, sa me i falë, na i bone me 3 rukuja, unë e qka e një ta fëzë, se më dhanë shto. Po në qova ju vete dhe vetjerëva, i një sigur të? Se u friga mu më bështet vetëm një njërë, se daj ka mundë si me gabu si kurune. Ama kur boni kitë top tanë, me thonë, o gjo gabim i je, opa, du të më dërzumë. Se ne qoj me krejtë, se në shtina. Për nga mejë dhe sëllëm, u që me shku sahabët e këshirin, qka u voshta, në oldi, zonë nuk bëjnë. Në mesin e tyve, ishte një sahabi, që e thyrshin dhull jedin. Sahabia me dy dur të gata, ishte beduin, që na që i themi malsor, dhe i ka pas dur të gjata dhe i kanë thyr dhull jedin, a njeri me dur të gjata. A njeri me dur të gjata. Dhull jedini, normal, ma malsor, ma eger, kot t'i ferma hoxha, kot t'i ferma ova, kot t'i ferma anon. Aj kur ta shove se dalash i diçka gajle se ka. Sa ja Resulullah, a gabova o shkurtu namazi? Shkurt. Sahabët kthejnë e këshirin dhulledenin, që shguzon ti? Për nga mbejnë dhe sëllëm, tha as nuk gabova, as nuk u shkurtu. Tha gabove, ta dishta. Vallaj, billaj, kështo është hadithi.
Bel ahtati, thot pejgamberi, ta di se ki gabu. Pejgamberi sa sene me këshiri Dhuljadejnin, kthejt ka sahabët tjerë, kthejt ka Ebu Bekri, Omeri, ka ato që janë pak ma okolla pejgamberi sa sene, që e din pak ma shumë hatrin e pejgamberi sa sene. Tha ja Rasulullah, na e ki falë dy reqate, si thanë gabove. Si thanë gabove. I thanë na e falë dy reqate, këshirë në edukatën, këshirë në respektin dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe këshirë në këtë Dhuljadejnin, malësorin, të ta gabove është kërtove, jo, të asë kështu, asë ashtu, të adhishtë asë të ki gabu. U kësi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam prapë, mërë të këbir, pa i kamet, pa kur gjon, i falje dhe dy reqate plus, bonin fund se visejshde, as kujt, as gjon. U kry me qekaq. U kry me qekaq. Për qatë ka bëjt sunet, që kur imamit të gabon në namaz, me bo me dje që ka gabon, mi thonë subhanallah, mi thonë subhanallah, edhe mi thonë subhanallah, jo më vejti, se dikush shka ban, e shesi ki gabu, nuk është i sigurt, thot në vejti subhanallah, ku tani unë a gje, 15 metri i kalar, kujte dera i sabegit, diri të mihrabi, se një une, dhe thonë subhanallah, tani une që, dhe vek nuk është në regull diqka, e spako edhe mësme, edhe mësme kër i gju gabimin më njerë, s'paku gjatë namazit imamit i kujtot, në fond banë se visesh dhe para se me dhonë selam, edhe s'ka nevoj me përsërit namazin. Se esenca kur t'gabot namaz nuk është mu përsërit namazin. Na sot, u dash me bo se visesh dhe jo me përsërit namazin. Për shkaku se u bo një bunda gjë për mas, më zdole puna pi kontrole, e u dash me vafale dhe njerë drejken. Esenca është që me bo se visejgjde, pantullët kur shkoqën të shka pak, a i marë mi shkoqë mi krejt, a i qepë mi arnojmë pak, edhe vazhdem, apo kere, apo qka dushte, se dikush sot e nabot që adam gjithi, gjujna mu njerë pantullët me në shkoqë, tu i kere, e arnojmë, edhe namazë, Kur gabim diçka në te, arnohet të regulohet me se visejshde. Dhe se visejshde e plëson shdo gabim thu se s'ka pas kur gjon. Po në prapë se prapë ju thamë të ma bënje halon se zvakumbohu me qëvir. Alloj ma faljt mu dhe juve, e na e bëf s'ka bunë namazin e drejkës. Ajo që na mbetet, neve sot me athoj njëri tjetër, është që na jemi musliman edhe mas Ramazonit, që na duhet të adhërojmë Allahun Azza wa Jalla edhe mas këtij muaji të bekum, të lutemi edhe mas këtij muaji të bekum, të mos bëhemi musliman sezonal, musliman me sezona, që kur vjen Ramazani prej regalit tona, i qesmi kapuçat, i qesmi tespit, e koronet i afshim plunin, e fillojmë me lexu kapak, e si të vjen Ramazani, apet mi kthi atë në vendin e vetë, edhe me prit Ramazanin ardhshëm. Neve nuk banë mu bo musliman sezonal, përse na jemi musliman në gjdo frimarje që e marmi. Në gjdo gjest dhe hap që e bëjmë, mundojmi me madhuru dhe lartësu Allahum subhanu wa ta'ala. Thotë Allahu Azza wa Jall, wa'bud rabbeke, hatta je'tijeke l'yakin. Thotë Allahu Azza wa Jall, dhe adhurone, Allahum Azza wa Jall, deri sa t'ju vjen, jekini. Jekin, kanë thonë në lemaja, është vdekja. Adhuroj Allahum Azza wa Jall, deri sa të t'vjen vdekja. Dheri një frimarën e fundit, mundohu me adhuru Allahun Azze ve Gjell, me qenë rob i Allahot në gjdo frimarën e të andën, me qenë falëndërues në dajti për shdo mirësi dhe begati që ta ka donë. Dhe nasi musliman e kimi këtë regull, që jemi falëndërues, lartësues, se shdegji, për hitë Allahot Azze ve Gjell, ka të silemi. Dhe na muslimant jemi nga ata, që edhe nëse falendrojmë Allahun me obligimet dhe farzët, jemi edhe falendërues dhe mirë njërës në da Allahot edhe menafire, si që ka thonë pengamberi sallallahu alaihi wasallam, kur Aisha radhiallahu anha, i tha ja Rasulullah,
Ja Rasulullah, pak bënë rahmet vetën. Allahu t'i kanë falë gjënat që t'kanë kalu dhe gjënat që kanë metar, që i din dhe që nuk i din, për t'hajën kom duke lavdru Allahun në namaz të natës. Sa për nga mbejri sallallahu alaihi sallam, e fele e kunu abden shekura, sa oj Aisha, atë mos jem, atë mos bëhem, rob falëndërues për Allahun azze ve gjell. Ne jemi falëndërues karshi Allahut për çdo mirësi dhe për çdo begati, për çdo nimet dhe dhunti që Allahu na i ka dhënë. Dhe mundohemi që shtu me falëndëru vazhdimisht dhe pandal Allahun azze ve gjell. Të mos i harojmë, të mos i harojmë t'i kryjmë obligimet që i kemi para namazet të bajramit, siç i përmenda fitrat. Të mos i harojmë fukarat e tonë, që të kujdesemi se a kanë meshtrun diçka në sofrat e bajramit. Të mos i harim jetimat, të cëtë nuk kanë bakë për t'i marë miqun pazar e mi ubletesha. Mos t'i harim edhe ata që na të bëjmë i gjumert e ta marëmi nga një jetim në dorën tonë, e ta qëjmë, e ta veshim, ashtu si që kimi vesh thmit e tonë për bajram, që dhe ata të gëzohën me festën e bajramit të jenë të zbukurum. Të mos i harim spaku në ditën e bajramit të përgdhelim jetimat, sepse ai nuk ka bau për ta përgdhel. Dhe për këtë shkak, kam bëtë sunet i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se vap që jetimin me përgdhel në kry. Edhe kështu mbetet deri në kiamet, sepse baba nga rahmeti i tij përgdhel kur e don fëmijën e vet për kry. Dhe për këtë shkak është mirë dhe puna e hajrit që jetimin çdo kush që e shën me përgdhel për krye, edhe me gëzuar me diçka që ka në xhepin e tij. Të mos i harrojmë, të mos i harrojmë nevojtarët e njerëzit e sëmund, të cilët ndoshta nuk mujnë me dalë dhe me gëzuar për bajram, që edhe ata të vizitojmë, në qofshin edhe në për spitale, që me shku me ua qelë derën e spitalit dhe me i përgëzuar edhe ata duke ua bë për hajër, duke ua bë për hajër bajramin. Mos harroni se shumë njerëz të cëtë kanë qenë një musliman, vetëm me një vizit në spital kanë pranu islamin. E të mos flasim kër një vla jonë është musliman, e Allahu e ka sprovu me ndë një smundje, e kam betë në spital në ditën e bajramit, është gëzim dhe respekti i madhë që qëkosh të vizitosh për dy sebepe, e para me vizitu si të smund, e dyta me vizitu pësë është dita e bajramit. Të mos harëm që në ditën e bajramit dhe para bajramit të ikëzojmë edhe familjarët e tonë, që disa huje dhe tabiatët i lonë, që disa huje dhe tabiatët i lonë, dhe të mundohemi që disa punë që na pëlqenë, ndështë asë na pëlqenë dhe njerë t'i përdim, hatri i fesës, hatri i bajramit, sa ndohë azve gjellë hatri i kësoj dite, e kalonë komplet një namaz të veçanë që musliman të andinë vetë, se kjo ditë është ndryshe nga ditët tjera. Të mos harëjmë që në ditën e bajramit t'i gëzojmë edhe punëtorët e tonë, të cëtë punojnë, pa marë parasysh se si e kanë hallin, nëse Allahu t'ka dhonë pak më shumë, gëzoje punëtorin me diçka pak më tepër, që të manifestosh formë të drejtë e hakikat bajramin tonë dhe festën tonë dhe të mos zgutemi që më njerë ditën e bajramit t'i hapim dyqonët dhe punët e tona, sepse nuk na hikë zëngin lëkje për një ditë e asë për dy ditë. Por mundohë që nëse din se bajrami është 2 dit apo 3, që të manifestosh bajramin ton me 2 dit dhe 3, e pas taj lipe riske në Allahot, sepse fundit nuk bëhet kiamet që 1 dit apo 2, nëse nuk e ha punën ton dhe apo nuk shkon në pun. Unë Allahun azze ve gjelle lus, që së pari herë të ma falë aji gjdo gabim që ndoshta kam pas mundësi me bom brenda këtë një muj, e pas taj ju lusë edhe juve që të ma bëni halal për çdo lëshim që kam pasë mundësi me bo. Unë jam insan njëri që mundohëm her paseri me kalzu dinin e Zotit, për du të takimi parasuj se her paseri ka mundësi dhe që të gaboj. Edhe të kone edhe pse jam hoq, ndë njerë shejtoni banë dhe zrejse, ndë njerë më kaplon haresa, ndë njerë më kaplon edhe nervoza, ndë njerë më kaplon edhe emocionet, që ka mundësi dikan me apo pa vetë din teme me prek në diqka, për vallahi dhe billahi dini se asë gjë nuk i kam bo me qëllim. Nëse kjo ka ndodh me apo pa qëllimin tem, ju losë që të më bëni halal. Unë prejë në steme së kam që kam më bëj halal, sepse jo kini lanë shpite juve, kini lanë punë të juaja, me arme ma zbukuru me gjlisin, kështë mbetet vetëm borë që jem me ju thonë, ju të më bëni halal,
Dhe lusë Allahun Azza wa Jalla gjithve neve të na e bën kabul dhe makbul çdo frymëmarrje dhe çdo ibadet që e kemi bën gjatë këtij muaji të bekuar. Lusë Allahun Azza wa Jalla gjithve të na bën afu dhe makfirat, të na e fal gjunahat që i dim dhe që nuk i dim, të na jep ymër dhe shëndet që përsëri në vitin e ardhshëm takohemi kështu truç në këtë xhami të bukur e të hëshme të cilën e kanë drejt rahmet Isa Begi, ku dhe lusë Allahun që atë rahmet di ta shpërblyen të mirat e tij pa numërta, që Isa Begit vorin t'ja ban një bafqe nga bafqit e gjenetit, t'ja falë kusurët që i ka dit dhe që nuk i ka dit, e t'a shpërblen për çdo musliman që ka hi dhe ka dan këtë gjami me t'mira të ti t'pa numër ta. E kullu ka u një hadha, vëstakfirullaha li, velikum, festakfirum, innehu huval, gafurur rahim. Allah e shpërblen.